punëtorët të falimentuar nga shoqata Unit sot kanë dalë me protestë para zyrës së lidhjes së sindikatëve të Maqedonisë. Thirrje për dalje në protestë bën dhe lëvizja për drejtësi sociale Lenka dhe lëvizja majtisë të Solidariteti. Zdravko Saveski nga Solidariteti për Nova ka deklaruar se edhe pse qeveria ka sjellë zgjidhje të caktuar për të falimentuarit, por ajo nuk zgjidh problemin në mënyrë sistematike. Ajo ishte vetëm marketing politik para zgjidhjeve, thot Saveski. Mendoj se me zgjidhjen e këtij ligjore vetëm një numër i vogël i të falimentuarve do të marrin kompenzim, ndërsa në buxhet ka para për të gjithë. Qëllimi i protestës është që të shprehet kundërshtimi zgjidhjes së tanishme ligjore dhe të bëhet shqypja që sa më shpejt të zgjidhet problemi i të falimentuarve.